njihej si një zonë e në cilën kalonin mallra kontraband. Pra kam përshtypjen që nëse njihej si një zonë do të thotë që njihej edhe nga pala serbe, po dhe nga ana e Kforit. Pikrisht ajo që tha zotëriu është deklarata dhe zyrtare e ministrit më të mëshme dhe policisë Kosovës, por ajo që duhet të ngresë shqetësim. Neve jemi të vetëdijshëm që ditët fundit ka pas një situatë të rënduar në veriun e Mitrovicës, sidomos në pjesën kryqëzore. Ne jemi të vetëdijshëm që policia e Kosovës kishte ndërmarrë disa aktivitete për zbatimin e ligjit në veriun e Mitrovicës. Si është e mundur që në një vend kaq kritik të lëmë vetëm 3 zyrtarë policisë Kosovës, të cilët ishin mirë, jo mirë të përgatitur, ju keni parë në video që janë publikuar, kishin armë të gjata automatike vetëm një karikator, kishin pashtu të vendosur në revolën e tyre vetëm një karikator, nuk ishin mjetet specifike të për të cilat duhet të përgatitej policia Kosovës në vende specifike, si që këta zyrtarë të Republikës Kosovës e deklaruan që ishte një vend specifik, se është e mundur që në një zonë kaq të rrezikshme të lihen vetëm 3 zyrtarë policorë dhe ata të shtyrë në mosh, sepse ju e dini që mosha ka një rrezik transhishëm. Qartë, që mund të qëndrojnë, Bedri, po këto pyetje që ngre, duhet t'i drejtohen institucioneve të kujt, institucioneve të Kosovës? Në fakt po, pyetjet rreth përgatitjes apo trajtimit të vendit ku do të operonin zyrtarë policorë në aspektin operativ duhet të drejtohen policisë së Kosovës. Ndërsa pjesa që i takon përgjithësia e Republikës së Serbisë përkatësisht kë grupeve të cilët vepruan këtë rast është pjesë tetë ndeshme, sepse në fakt në momentin kur një shtet vepron në shtetin tjetër ka cenuar suverenitetin, ka shpall luftë në fakt atë shtetin. Ka ende këtë dyshimin se ku është, sepse të dyja palët, pra si reagimi i presidentit Vučić, por dhe reagimi i Kurtit janë që ndodhen në dy zona të ndryshme.